dar a bal Gome, que passa para Donasani, para o Zurich, rego de Donasani. Minuta e 58, vem gol de Barazimi, 1-1, e Donasani. Muçini topi rikëpruar nga Uxhallari dhe janë 3-3 në go, ai që udhëheq topin në go, drejt me vete Mala në go, go kërkon hapësirën në go, pasimi i Brasani përballë portierit, 3-1. E Don Hasani, dy golësh i tij. E Don Hasani për këtë përmbysje. Tentamo, pulli top çojm. Ke vite shërtyrë Re Hasani! E Don Hasani! Çfarë pende, çfarë lëvizje, çfarë klasi! Super, super gol! Shpërthen më në fund gëzimi dhe festa e Bardhë Blume. Kobina një veprim mjaft i mirë, pasimi dhënë për Dajën në krahun e djat, vjen me krosimin në zonë dhe më pas gjetet me kokë në rrjedhje me 0. Shënon Tirana me Edon Hasanin. Një aksion mjaft i bukur i Bardhë Blume që mbyllën me golin e shënuar nga ana e Shkodranit. Gol më pas i këtë lirë, Greca, Selmani, topi është aty, më pas Hasani, rikthehet në lojë Tirana, 2-1, e Don Hasani, goli i 4 sezonal për të, po i vinte rrotull golit Tirana, e u dheqë kërkoj, është gol, është shkalla i që e ka shqyrë topin drejtë rinjës. Por është fantastik edhe krosimi i Don Hasanit. Fantastik e Don Hasanit. Shikoni këtu, topi shkon shtyll dhe është shkallë. Dëgjoj Selzim gjyqtarit. Nisët kjo gjuajtje e Hasanit në rrjet shkon topi. Ne përsi Tirana shënon e Don Hasani. Një start mjaft i mirë për Bardhë Blut. E Don Hasani është ai që kalon në përsi skuadrën e Tiranës.